Të ke sistemi, sistemi TIMS është një sistem që përmban skeda kriminale, të dhëna policore, të gjithë të dhëna dhe qytetarëve. Do të sistemi jo vetëm, më i pasur dhe më i ndjeshëm e delikat jo për qënë e shqiptar, por nga ana tjetër ka dhe të gjithë hyrje dalet e shtetasve tuaj, përfshirë dhe të shtetasve të cilët janë në funksionet të cilat mund të jenë sekret, që mund të jenë punonjës të shërbimeve sekrete të tjerë. Kërpimeve kriminale. Po cila është arsyeja që mund të yhet, dhe tani më ka dy lëvizje që po jo them cilat ka sjellë si kontribut të komisionit, pak të ndërri këto moment, dhe para ka faktuar që shqetësimi jonë ka qenë i drejtë. Sepse ka një arrestim, thonë ju. Po, e dyta, jo vetëm ka arrestim. 4 ditë pasi unë kërkova të vi dhe publikova listën e dëshmitarve, shkarkun drejtorin e DSIK-s. 6 ditë pasi u publiku lista e dëshmitarve, ku ishte edhe ky drejtuesi i famshëm. Në mos gaboj ishte dëshmitari i parë në listën tuaj, i pari sepse është i pari që ka bërë këtë lëvizje. U arrestua me një akuzë e cila në kënd vështrimin tim, nëse po thënë profesional, është e pa imagjinueshme që të arrestohet një njerëz që ka ndryrë në këto dhëna për ndëryrje të palishme për në të dhënat kompjuterike. Dhe të qëndrojnë arrest shtëpie, thonë ju, me akuzën e ndërhyrjeve kompjuterike. Po s'ka, nuk ka logjikë se është një të rënosh sigurinë kombëtare të një shteti dhe të dënohesh me apo të kesh akuzë kaq të lehtë dhe të kesh këtë proporcion, se unë nuk jam për të personalisht nuk është se jam me këtë logjikën që njerëzit të burrat të burgosen, po këtu jemi një rast. Po flasim për proporcionalitetin e ndëshkimit të raportit me atë që supozohet të ketë ndodhur. Që mund të ketë ndodhur dhe ne tani jemi para faktit që ka ndodhur. Shqetësimin e parë për këtë çështje ka ngrit ish i dërguari me punë i ambasadës së Shteteve të Bashkuara në Shqipëri në gusht të vitit të kaluar, ku ka shprehur shqetësimin tek ministri i brendshëm për ndërhyrjen e pretenduar në të dhënat e sistemit TIMS. Dhe që pasoi dhe hetimin e pasur shtator. Kryeministri ka dalë dhe ka thënë që nuk ka ndryrje, ministri ka thënë që nuk ka ndryrje. Tani ne po e pyesim se dhe këtu mund ta kesh shqetësimin. Ne një nga kërkesat për informacion që kanë bërë ekspertët dhe që janë miratuar nga komisioni është kjo. Cili është akti që kryeministri është vënë në dieni dhe të na vendosin dispozicion, sepse nuk mundet që të funksionojë shteti me nuk mund të ketë mbrojtje politike. Dhe deputetët në këtë rast, unë mendoj që duhet të jenë në anën e ligjit, jo në anën e keqbërësve. Se këtu duket pse që është politike, është që në nisje. Nëse kjo ka mbrojtje politike, duket që është katruar shteti për qëllim politik.